E mori mandatin për formimin e qeveris, ndërsa e është në bisedime për të arritur shumicën e nevojshme. Tashmë disa dit kreu i lësë dëmës Zoran Zajev dhe a i bëdëri Sali Ahmeti nuk po arrin dojt një ujdi për bashkë qeverisje. Ngecja për flitet e jetë kërkesa e bëdëris për kreministër shqiptar dhe koha kër i njëti do të ishte në kryet e ekzekutivit, por me gjitha të të dy lideret nuk tregojnë regojnë një detaj. Kreu social Demokrat Madje sot thase po përgatitet për të qenë kreministë në 4 vitet arshme, Ndo nëse kupton që të qështë që e kultukut kreministror është ajo që kërkohet nga partneri mund qëmi koalicionit. Da, e zdenë s'ka mandatot të se spremën. Po unë sot e marë mandatin dhe përgatitem të emë kërministër i kësa i qeverie 4 vjetë, mandati plot 4 vjeqarë, por gjithësësi një prej temave të bisedimeve është edhe kjo. Kjo është realiteti dhe qytetare të di. Bëjt fjal për dy subjekte të mëdha politike, koalicioni mundemi dhe bodhia dhe këtu gjithësësi bisedimet janë të hapura. Zaf nuk të regon asë nësë është gati të pranoj kërëministrë shqiptar në vitën e partë të qeverisë sëre, sepse si qëtot, dëshiron që deri në fund t'i apë shansë procesit të bisedimeve. Edhe kreu integrist Ali Ahmeti me tonë optimiste për bisedimet për të cilat thotë se po vazhdojnë me përpjekjet për të gjithë urgjut të përbashkët për interesat e përbashta për shtetin. Unë mund të them që gjërat nuk janë në drejtim të keq, njëherë kam deklaruar, po e them edhe njëherë që gjërat janë shumë afor, po ashtë sa janë edhe ashtë larë. Uroj që tek palët të dominoj arsyja, uroj që tek palët në radhë të parë të vendoset interesi i shtetit, në radhë të parë të vendosen proceset ka të rëndësishme me të cilat po ndodhet vëndi. Ahmeti thotë se zjatja e pakufi e negociatave është në dëm të shtetit, Dy kryetarët Zaev dhe Ahmeti u takuan edhe këtë pas dite. nga bëdi i thonë se takimi u zhvillua në atmosferë konstruktive, duke konstatuar se egzistojnë bazat të mira për përparim. Takimi ka zjatur tre orë, ndërsa të pranishëm kanë qenë edhe sekretarët e dy partive. Në kumë të esteksohet se si janë arritur bazat për përparimi cili qonë deri të marveshja koalicionit për qeveritari e Europiane, të përkushtuar në integrimet e ekonomi, barazi dhe sundim të ligjit. Paralemroj që bisedimet do të vazhdojnë edhe gjatë fundjavës në nivel të sekretarëve partijak.